Avokati serb Çedomir Stojkoviç ka hedhur akuza të rënda në drejtim të presidentit të Serbisë Aleksandër Vuçiç, duke e quajtur atë si fëmijë politikë Vojislav Sheshel dhe se gjithashtu është njeriu besnik aleatit e tij të Rusisë Putinit. Në Serbi, Vuçiç është ofruar shërbimit informativ nga Federata Ruse. Para disa vitesh, Putin i ka dhënë medalje Vuçiç dhe sipas ligjeve të Federatës, kjo medalje nuk mund të jepet vetëm pas 20 viteve kontribut për Rusinë. Vuçiç ka plotësuar këtë kusht të Rusisë, që i bie se ai 20 vjet më herët ka qenë njëri i Rusisë, më saktësisht presidentit Putin, u shpreh ai. Mëtej, ai shtoi se presidenti serb ka shpresuar që Rusia të ketë sukses në Ukrainë, në mënyrë që të ketë më të lehtë që të hyjë në ushtrinë e tij në Kosovë. Në anën tjetër, avokati ndau dhe detaje lidhur me atë çfarë ndodhi klientit të tij, Nikola Sanduloviç, duke treguar se në rëmbimin dhe torturat ndaj tij kanë marrë pjesë serb lokal të Kosovës. A i potencoj se Sanduloviç do të flasë vetë për këtë qështje, por si pas informatave që ja ka dhënë, pjesë të rëturimit e ti mund të ketë qenë edhe Milan Radojçiç. Disa i ka njohur sepse nuk ishin maska, ndërsa të tjertë nuk ka mundur të identifikoj. Besoj kur të shërohet, do të shpalos fakte për këtë, edhe unë i kam njohur, por mendoj se i duhet i shpalos.